Mirë se ardhët njerës, unë jam Graniti, sot jena këty me vidjen rolës, me lojen, Rain Simulator. Sot, kom vendos me bo një video shkoku që video në fundit kërë kom bo, e keni kërku qatë shumë me vazhdu me këtë loj, sa që gjithë që shu dosh me bo video pra, plus kam do loj me të mira me joja. Po, fillim isht, djem, apo që unë imem një mu me bo video ajo? Ik, bre, ik, ik atje. Qau, hej, qau. Qau, Elisan, qau. Elisan, jam të bo video dush më që, respektam pak. Qërë e kryt në rjastak, që ashtë? Kush, apo që... Qërë e kryt si kur unik atili, he kry në rjastak. Qau, qatë, qau kush se do t'im vynë, qau, hajde. E, veç pak, do këtë e kumpo një ondër alarmi të bo. She. Da me do njëna me kushën edhe Elisonin. Tash, para se mja vjep që atlojmin e mirë. Për këtë loj, dhe më thonë, pëqojna edhe tjetërin pjestor për sëtë. Vikena, për qojsh? Vikena! Ta keni që bërtis një që mëngjes. Në mëngjes dhët, dita mirë njësët mëngjes. E kena dhe Vikenën, dhe më thonë, njëna 4 persona, e loj mirë një problem, që përdu për këtë loj, që shtë në kush? E kam një problem, së për qojë e tal kingësi. A bet flejti, a? Po, po. A, shtë ashtë ja ka te pru. Lese, a, bë, qa është? Okej, mira, në regullu, shu Elisoni. Da më thonë, lojmë i mirë që pëdu mja jep. Për këtë loj është që më më fund del një prej update-a u matë mëj. Këtë mujë do më thonë, mujë në shtator, kur për bëj video në ne. Del një prej update-a u matë mëj në këtë loj. Update-i është që shtash këni me po një loj fatë me përshkrimin update-it. Ka me dollë, do më thonë, mundësia me kultivu token. Ka me dollë traktori, që dini krejt që kësoj loj i ka vytë shumë traktori. Edhe përveç traktorit ka me dollë kopshtaria, me mujt me u kujdes për borrin, për kopshtin, dhe me thonë, nuk e di sa kështu shka me funksionu, po kina me mujt me mjell diçka lullu ose kështë, jo veç me i qitë, si kur atër për degorim, po me i mjell, edhe tjetra është serra, dhe me thonë, këto kanë me konë senet që kanë me dollë treja dhe delë këtë mujt, kështu që dijeni që vidja rodhës me këtë loj, ka me konë me update-in e ri, edhe deri sa delë e update nuk bojna video tjetër. Po të është që kina me po këtë video, hajde një mas të me. Këtë video kom vendos me bo diçka që për menimin tajmë është aja që ajo pëlqen mas shumë ti në këtë loj. Kure lujna është dhe më thonë me punu. Na vesh kena me punu pun ndryshme edhe jo keni mu knosh të dhe bo punëm. Por na kena punu sot gjatë ditës, on kusha edhe Vikena kena punu një 3-4 orë bashk. Edhe kena mledh komplet mishin e ketë kofve që na kanë dek kohën e fundit. Edhe e kena mbledh komplet mishin, kena vendos me bo një super shitje gjatë kësoj videos. Po mëni me po ato dyja full me mesh, praf ko sa dush mesh këtë. Do më okej, këta mesh e kena mbledh ko gja shumë ko nga u ka desht. Edhe këto i kena komplet këto frigoriferat e vogël të mushën me mesh, plus me vez. Po edhe plët do mesh tjetër ose diçka tjetër kena meshtu gjatë videos, gjatë kësoj video kena meshtu. Kena punën e por që pëdojna me njësh. Që e ku mbo plan me njës, është mu merë pak me blet, masi është diçka e re edhe jena merë shumë pak vidin e kalume. Elisan, mere ti menë më mnimu, kush nëse mëndesh me shku me mi pru pe i gjipit kush dhe korniza. Okej. Edhe Viken, ti masi veshje femën, meru pak me këtë kopshtin, me këtë dekorimin që gina vendos me bo për mas bletve. Po mëni me po që i gina njës do projekte. Këto të kaltër të atë halos janë përfundume, për që ata do këm kështë, për juve që se njeni lojen mirë. Elisan, bane me tem këto bletën. Deri tash i kena bo 4 korniza me blet, këto tjera që po janë të bordha janë halo pa blet, po në tarë me kena me provu mi bo. Okej, e mora, është 100% në mush, shkojmë, e keni po edhe në video në kalu me që është funksionan, po së dojna me o tregu ma shumë si pun kështo. Okej, edhe kjo e 100%, ka që është pejt po u kry kem mjoll, ta ku menov që vënën ma shumë, edhe këto e kena 100%, Elisan kujtesu mirë me tim, edhe që ku e kena të funden, mirësha. Tash, poshtë e kena barelën, që është mush goti krejt. E mshelën. E shojna. Po të pa më ti programet. Që e vesh pak apo fillan që të mjoll ta? Okej, që ka fillu mu mush. Gjela shaton të. Po, tash të shëm i ka pru, një ma madhe të njësa. Fem në me fort një histori. Qore, qore, sa a fort. Po më në të mjollet bosi. Vigena. Elisan, punën e kena thjesht, vesh mush i qëto komplet. Vesh të mesit lej me kornizat e reja që mi përën kusha, mush i krejt. Që me pos për tardhme në kur gjena blet, se shumë zarë me gjithë blet këtë loj. Okej, edhe që kjo barel u mush plët me mjollt, ta shë e morëm një të shprast, edhe e qesëm këtë. Shumë shpejt këna me bo një vend për barela, që atje, ku mnis projektin, ku këna milon barelat. Elisan, vesh të mesit, a kështi edhe në mes, mësi bën mes, në mes milen qelë, apo kupten? A, okej. Se mesit janë që ato që vishikam.
Plus kena vendos mi bo edhe 4 edhe 4 vena tjerë për bled, do më dhe që po vrejnë këto 4 koshere tjera, cëllat jena të i kry për momentin që vi kena të punu. Mjoll ta o mësh, ma shumë skena, kështu që e qelëm derën, e bojna turn off, e qelëm derën. 2% për vrejnë që po met mjoll të zgjethën këto. Opa, Elisan, mere timin se më ka fshaj bleta. Kjo ka okay. Veç puna e por, kena me punu shumë puna në këtë. Bënja me tim? A ke punu në erë këtë punë në granet? Bënja turn on një herë. Qashtë? A ke punu në erë këtë punë në granet? Regullesht, e kom të regullë dhe në vitin e kalu me tëmë verën e kom bëhë që të punë ditë për ditë. Me bled. Sa më zat kanë hongër? Më ka hongër, njën kom, nuk më ka bo kurgjë. Vesh mas dy dite më ka kru kom, a ka gjëshëm. As tu ka bo mi olta? E dyta që më ka hongër në dorë, komplet dorë, a më ka deformu. A, gabova më dëgët me shatoh, dash në mes. Në në regull, po se harrova që është pektime. Edhe këta e lojna në mes, ta me dhonë puna me bled, zdip se se qita ma herët, first person me vrejt ma mirë. Edhe qëto e lisan, njo që të na duhet. Në mungon një. A da më të një mu vikin? Se da në mungon? Kjo. E kom blema pak ha, ose se ka pru kusha? Granit, a i ke kalzu për dru? Për dru po, për dru e kena bo një dishka tre që e kanë shtun këtë loj, e keni po, në video në kalume për se kena maru, vesh e keni po të projekti, që e morë, mënë me morë dhe mënë, që kjo për i moj ke derin 200 dru, 200 logs, edhe ti kena bo 2 co pak, kështu që kena dru të gashme, që vi kryna këto, pronit e këto kosheret e reja që përdu me i maru. Është shumë e thjesht, okay. Që ka puna e por që për bëjmë përsat, masa ne keni me po dhe pun tjera që kena me bo, ka gja shumë pun dhe të me bo, sa so, do na me punu ka gja, kjo vish fillimi edhe, qëta është përshkojmë shpejt, pe kryu na me blet krejt që mës mu merë masa ne me to, vish me prit mjaltën, vikena apë të punohet, nga pa, e mirë, edhe vikende ne kena ndim se për herë të por pëmdo këtë je në video të, me range simulator, e kisha dhe kjo lojë në një 2 orë, sot dikum zjerë punë, sa ku mujtë. Non stop, dikum jarë punë. Po shkaj pe kry i shtonë fund, për milon barelat, edhe 4 copa. A i ka dikush 4 dru? Ja nisi shi, shumë shpesh, kam, a keni vrejt sa shpesh për prishët koha në qëtë lojë? Qëta është mas update atë fundit? Po thu që më varet prej stinë, sa? Se zona e shira o tash. Ok, kry va shtonë. Një njyra kam duhet, po t'ja me bo me t'bardha e shfore. Ta është vish jena hi, jena hi në tripat punës, ta është zdina më nollë. Një orë kena me me t'u punu. Gjëtë kësh ka qef me t'po t'u punu edhe me punu. Qashtë, edhe në mene ishe puna pjesa ma e mirë në këtë kjoj. Plus në fund nga bret një sëpërshitje, kejtë ta mesh që kena me shit. Ka fundi ose ka mesi i vetjës ku t'a që vendosëm. Edhe kam një lajmë keq që nuk ka dru mjaftushëm. Për e me? E kena po logarit në cash, bro. Jo, ja, logaria e keni shtu jo ma shumë lulla. Po, ola. Sjën kon. Ka qenë për ti e... A më qaqë qënë pas kena shtu, sa që s'na ka dollë, sa kena me nufta? Po, na vim tash. Kjo pas një 300 co, pa, nësa të dhe. Okej, pe lojë... Po, nësha shku kështë jam morë dru. Qto janë kejt barelat mështa me mjollt, kur dojna mi shqit me vë pare mënëm. A po thoni me njës dikon punën me dru që atja shkojmë shmejt? Okay. Vesh të, hajde në nimëm nime mu, merë nëse cili ka një njërë që të. Merë në të kaftën tjetër që është ma e mbëllë, të bardhën, edhe merë në zezë, për mdovë, a është zezë për funri? Jo, merë në që ato, edhe zezëa, po edhe zezëa, merë në? E mora të zezëa. Hajde në të kosherët që të mropa, jep janë nëse cili ka një njërë ndryshë. Kolmat, jo këto, mropa. Qajnë të vogre, qashtë. Edhe kolmat krejt bardhë ja bëni, kush e ka ngjyrën e bardhë? Fa shiu, go, u presh koha krejt. A be nisëm punën me dru, se na vinë mi bo? Dikush le të puna me dru, unë po merrna me qëto kofë shiknej. Kush? Apo merresh me dru? Po, një anë merrna me dru, vishë okay. Për shkete ma një kartë gjallë për shkete. Ti mledhëm edhe veste, kure bojna shqitje në fund videos, kena me bo... kena me bo shqitje edhe të vezve, se kena ko gjashëm. Nashta e bojna rekord, shqitja me e modhe na jherë nuk më kujtohet, a kon... Sa u kon me e modhe, jam dhe gëtë 32.000 ose 23.000 diqka. Dikon qatë e po. Nëse dikosh e morën men për i livestream, a sa u kon shqitja me e modhe që kena bon këtë loj, që të pim ledhe vest shpejt e shpejt. Nuk jam i sigur të u kon 23.000. Mëndodhe dhe shumë a shumë u kon, mëndodhe dhe 40.000 a shështë. Se dikur ja kena pa të pru me derra me... Mëndohet dhe 100.000, a bëdem po... Nuk kujtoj që kena bërë 100.000 100.000, valoj nuk e tja kena bërë 100.000 Granet? Falj,
Benzen ku pa? Që do të me të po, që ato të shpia, kopun me shpi. E për përshene që për momenti kena shumë pak pulla, arsua se kanë cof krejt edhe tash i komplet dhe treja që me erinis pak punën. Këto e kena këthy ferm veç për dhia, edhe që është përshihet që të e kena një, që të e kena tjetrën, edhe që a kena tjetër, edhe një i vogël ka linë, qëra dhe kjo i vogëli që ka linë, po. Kështu që tash për marrë veç dhënda me mjel shpejt dy dhijat edhe me apë e lisonit një punë me gatu djaf, me mish, me mish, me që më shdis. Djaf me mish dis, nice. Ishtë dollë është ta mirë. Hajde këto e morë me veti. Elisan, këto, unë për bëj që më shtem për mjeli, dhe ta ishka në atja e kryin shpejt. Shpejt kime e kryin, një minut mund. Se më rësë për bërën? Po qënë, po lësh. Ma, hajtë për në tjetërën. A e pas në morë një moshkull, një femën, po kështë e kam posë gjyrë ndryshe. Ato që i kena blen video në kalu me kanë cëvë dyja, u do shmi zëvëncu. Për që ata më ka përzi, hajde. Për mjelëm që ta shpejt. A është anë, a du të me lëshu anë, ku marru? A e merë automatik. E bonë, të po bonë. A po për tërnën, mira. A nështë e ka kry? A po, po se kry. Nështë e ka kry, po përse 5 litra, se thot ke kja. 5 litra i bën, mira. Le këto, hajde të është shpejt me mund. E, po kjo fem në qofë mija, a mundet? Jo, që është da me mjel atë vëtë sa ka lindë, djenë më romje ka lindë. E da me mjel ti. Aso jo do është na mjallon qumë shtë në nënës vetë, po nejse. Hajde kom rena. Krejtve po mëllu na mjep ka i punë. Kusha e ka atje me dru. Elisoni që ta është punën që të shpejt. Me Vikenën jam mëne. Okej, qëto dhe me thonë kome njës gatimin që më fund me pos djath, yes. Për momentin e yes. Kena dhe djath, vish pak lërgo? Okay, për momentin e kena shta djath të krym edhe shta tjerë dhe të ukry, falj? Ma ke bleja të për djath dhije? Pse që ashtë ko special dishka? Po. Sigurt? A më nëshme po vish me shta dishka? Zbese që po vish kjo. Prova pro me bo dishka, vish? Hajtë se më nash të ambjem me shku ka dyqoni edhe blej dishka. Okej, okay, shtajem shelëm. Këta përbëjnë dru, orëne me kësa e kryva. Te lëpë të kena kryvëm duke të krejt punëm, veç duna mi jep ushqem. E dine që e kena këtë pajisin automatike për me jep uj. Qëta veç e shtyp, kjo e shpërndon ujin vetë. Ku dhe që më rrinë që kjo rrethi gjelbërt, kjo e shpërndon ujin. Që i bjen kënej mrena e shpërndon ujin. Që vetë të bli? Kanë, shka lirës. Mës më merë shakë, merë e gjipin, mës e merë, ose motorin merë. Motorin. Granet. Fal. Vesh para minutë e këshiku njës në përshi që të video. Po, bra. Ajde që rësë amirë. Që to jo met me i palu, pas në harru para vedjes, kështë që përshvëdzaj rostin. Tak, shëmë më pëlqen me palu në që të loj stene. Edhe në këto, edhe në atlojnë farming simulator, u knaqë atë u palu. Shëmë shtë... Një fare loksi, t'u palu betane, t'u palu për shambull kutia, e qatë që ka pos. A e gjete ma erët noftën kush? Qëtë të dera që kem? Benzinin. Se benzin, me benzin. Okej, okay, me benzin, me no, benzin, që është ushte. Nashta e dalu no, ma erët që to ranisin që shë e kun bo. Arsuja pëse e kun bo ranisin që të pej ma të voglis dhe ma të modë në veç për me kësy që është. A, veç pak. Ta shëtë si të mbed, jo nuk di me kësy. 2 her, 3 her, 3 për 3 në ashtë ta se kom qitë kjerën kësa herë e mirë. Po këtë e si shëmë që ata. A vina e shëmë drua? Se di o lasa, vikena du të me ditë. Oke, edhe shtu këtëseva, edhe shtu këtëseva, edhe shtu, vishë dhe njo. Oke, da me onë me mri sikur shkollë dherë në fundë. Që të nuk e di so pare ka me nai bo, po kam ju pyt ma vënd ka fundi, do më kur jena të desh me bëshitin, kam ju pyt kejt juve me hamencu so pja mërmenja që kina me bo pare. Këto e kena edhe Colin, ka meti vet mu, ka ncuf tjert kuaj që i kena post, po? Kam një lejmë të keq. Qa është? S'kena pare? Kina vetëm $10, as këtë punë e lejmë. E di, u dosh me mor diçka me shit, po? Dite! Kena arru. Qaja, bra, kredite. Kredite. Ku jeni kusht të prej dru? Nalt. Mën është më nga po në map. Në map? Okej. Me në zilë gjithë ati ka. Qa për vi? Ma në fund më riva të këta punëturët e druve. E pas ka në rëzumë olin krejqik. Ne i mirë që janë largu për i shpisë
Edhe nuk e kanë dëmtu atje malin ofër shtëpisë që më duk. Pa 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 lisa, pa kërgjë. E me qa dënimi transportu me qëto, a? Po. Po thu, ishalla se shena i shumë orë që të... Që ato kështë të e thonë. A pet janë i si shiva? Viken, a petin për avërstisht të druna dunë? Për avërstisht një 100 e diçka, po. Okej, hajde pro shtina dhe tjera. Qare që shkan druni ka dal dolle atë. Shkja është shorra e shtrejt, ma moderne, ka dhe shorë ma plirë. Se si mërë dy atë për tuta. Ke mujt me marrë të qerë dhe po. Ose dita, më kësha jeni përgatit, jo. Na vesh me stane treja përnojmë. Mira ke po, po dhe treja i kena dy. Po vesh ku është tjetra se kom po. E vala, shnashta, shame po. A shko veli sën që atje? Boj, bona lek sa për atë, po shkoj... E, qush më roar gju nofta që ka shpejt? Kena përnushë. Mira, tu e musha, mira. Se ish glitch diqka si shkon tu e musha, dhe pse u kona të. Kusha në nxanë ma nalë qikje, se jënë timitu me sa më në shnalë? Nuk e ditë e shqyru. Okej. Provo edhe në njo? Opa. Okej, pe qojmë edhe që të rrenë dhe i nalë, taj në ashtave që i kena bëllë. Amon që se dojnë 100 copa, qëtës janë 100? Qëtës janë kërsoas, 40 i venë. 200? Po thu 40, atë 8 copa i konit që si. Ane? Më garete. Te i të herë e 9, aso janë dhe ishtash? Kërsa e që? 72. Okej, ajde vazhdojmë punën, s'kisha. Sa të kena vendos, vish punë, sa dhe është video me mlidhje me punë. Dy qëllime janë konë këtë video, mja tregu që ka me dole update i ri, edhe tjetra me bo shumë punë edhe në fund videos me bo një zopërshitje. Shumë është e thjeshtë. Edhe këna me bje edhe dy dera, se jena me të pa dera, vesh dy dera, një moshkull një femën, o masit e bojnë ashtitjen se s'kena pore. Jena me, dhe me thonë me sa pore i kena, $230, a bo në lisën shitja? Po. Bravo. Na dëhen, që ato pare bile na dëhen. Vesh të shyrëm, prede shpa granet shyrja po me qas ma. Që ato dhe kërkullu me tjetrën që tash. Së mundësh ma, ani meri, viken, kapi edhe ti të co, pasi kërkusha edhe rimiker. Joja, shka ti edhe na, edhe... E vija peta? Shka me dikan, prede që po vijen. Ja, ja, shkova, hajtë ajtë se e kryu shpejt, vishit shaj ato. Edhe shiko më zjen atë tjetrën edhe punoj me dy. Mere edhe ato të ka dashme. Shorën. Jo besë të shpejtën e gjejsh tash. Okej, okej, ti i furt, ti i zinë. Rret, që të dhët me hon? Dhët me marrë dhe naft, apo kemi? Naft, marrë dhe naft, se kena sa dush. Jo, kemi. Okej, që të jo ven për milion drut, po shorën nuk pe gjejsh. Të diko ne patalonë, ne? Tash ku e kanë qu, këta nuk e di. Ku e keni qu, djema dhe vojza nuk e di. Nëse mo një sekret, ka zani. Unë të kalëzio ashtë se di. Djothin e marova dhe po presim. Okej, okay, bravo, edhe djothin veshin pritje. Mjoltën e kena në pritje. Drut jena të i bo, që me krytë që dekorimin këtë venin. Qëto dru e lisan, vazhdo që ti të venin. Pre të marrë shorën e vjetërni me, qëto është e vjetra bile. Që është paketua, tak, drejt në paket. E lisan... Lisan i furt, a? Që ke bo, ja ke lonë... Ja ke... What? Që më ka dule dhe një dhi, a u rreta? Po shpejt, u rret. Elisan, ja ke lon në gjitën këtu, kur e ke mjel? Mjel. A ke qyrë me mjel ti mas meje? Jo. Aja kom lonu në. Shko këshyria kja shasojna? Ka mjel njeri, tha. Njo nës... Ska mjel njeri. Elisan, veç që e kja shato, se... Ja ke shtjerë dhe i tash. Po, ke pasa shku në nanën tjetër të kësaj edhe. Kush mëre? Ka dojtë të derra ta? O, s'ke hajk do të. Ashta u glish. Erda tja. Shpejt. A jam rëtuar mirë, a gabem. Ja huqëm. Ma mirë, thuna a gajz, bile e kuptojnë. Ase kur po thu djema, dhe mus po prej këtë gjenia e gut. To e kom posë gjithë kjo, s'ko të bëja janë djema, qika. Kej, qika me kodën në thëpe, a përpetëm djema. Sikur Amerikanë që e kanë gajs, nuk e qyrin
A janë t'jema, qika. Granit, kjo glitch, as... Kujen e vet janë se... S'pjo gjej? A, jo gjej ta. Pa, le bre le, hajt e lisan. Që e pruna këto tjetërën? O, oh, se kom pru benzinën, atë e qëta? Jo, kërë, ose dy i komarë. Vazhdoj me palimin. Atë e qësë ma mirë që t'kerë në i pozitë, se qëtë... Jo, super, mo. Jo, kështë me... Mo bre se ma letë? Jo, ma letë e ki... Kur ta këta i direkt. Qështë? E kope qëtë. Hajde, kush? Api palen, api shtetë. Më pishti që të... Të marët prejva bëllë. Okay. Që gjithë unë që soj granit vete... Shorë sa? Shikus, po. Kë shorë, qike që është pak ma speciale zdivish. Shorë punturive, kështë që sigur mobileri që i përdori me. Zdia ko e mërë ma ndryshë. Cirkulori... Nështë ta shorë industriale, që ati janë. Cirkulori kanë thonë, se ditash. Qfar gjuë është zdivish? Ajde preje mo, edhe pak dhe, s'munëm shëmë me ndonë. Elisan edhe so lulla janë me t'pak ry? Pak ry, qysh pak ry? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A, vesh 120 për navikon, hajde se kem sa dush. Nal një këto. E qysh, ku pisha ti 120 a kush, se si ki 120? Po po i kiki, hajde te. A po menon kuri qesëm krejt qitu ta i kena. Po da. Aha, që mës me prej ma shëmë, ashtë po. Shto mirë. Puna, la metëm pa. Yes, vesh vazhë. E kushe nolli. Atas. Unë këtë mbra pa, do bëjmë ma pa. Ta mushëm plët. Na duhe në alo, nuk i kena dhe 120. Okej, të edin. Vesh kalme na te pru. Po, atës tje kam kupta në kush, që shtë, a pe vrejnë, që të shtash i kish 72. Pa da, e la tje talë i tike, po. Po a i ka qit ato? I ka qit? Masi i ka qit edhe 120. Jo, besh fart, për një me a? Për një me a, vëlla. Për një 200 poje. Njo në pasat dash metal, që shë njo në mëse qënë, 11. 11, 110. Work. Ajde, vazhdojmë punën. Për një të që ti se vë. Se më rev lo po bjen gjithë shkyshi. Se me dit që kom e rosh i qëtë dit. Vala pa, se zë në gjira. Ka dal dole edhe e kry. U po ka dal pe kryn kjo tjetra, atë merë. A pëshe qfar shefi është graniti. As uj, as bëks në ka pru vikin. Eee, qëta është kom ju që me ongër djath. Pulla e. Ja u prej një pull. A më masit e kry një punën. Qikja, s'di janë zanë ma shëmë, përshkaj edhe njëherë, ta i vija përë. Po s'kam nevoj, veç pak, se i banëm, ka gjata i banëm qëtash. Veç hajden edhe jo dë, kap një katit, edhe... Dhe sa i bëll janë. Edhe në metë, na i njo, pa kryje, i e këm krej. Po, dhët ma këshu këta. Hajde këtu. Lej këtu. Ose jo, më në shmi qitë këtë nalë. Pete, kam marti. Pe kusha, më nëm. Vet në turn off, e paketojmë, e kush vish pak? Qërë qush e morëm këto. Edhe këto e morëm. Edhe këto e mura. Që ato të nof të samë në shme qitë, pra. Shkojmë, vikin. Ose kem e ro, ose je Spider-Man-i. Dimënësi janë të. Ku qush për rrën. Parë vetima. E ro! Hajde shpejt. Ajde. Jo me kofe ndorë, mdo këtë që po rrëjim në këse farë të benzinit s'po bi. Okej. S'po më livrit, a? Ollë një mas mire që sigur vi kena mullë që është. Asë rro kryt në ikon, asë kojtë. Të përplas me të jemë. Farë, ku e keqë, o dhoa, ku rro kamere? Më rro kështë atës kësham. Sa ma farë të borë. Na këno që shia. Me nëzi punolli t'kjeri kur t'bërën, i shkapën di kanë atë. E Lisana në rajta... E? A në rajta për dhama, që ka shumë drusë, bëse që kanë me navi. Bakës e i kene. Nuk, unë më rova lullim, të ca lullim o për kry, nuk ju thasht të drudohet. Okej, okay, mina.
Nuk rane lisoni pa full. Nuk rane lisoni pa full? Ja. Ja, pa full sram, bëlla. Kor? Ato njo që t'full. Rane hi. Ajde dhe që ato dhe krytën. Do me dhone kina kry komplet venin e bletve. Këto arsye pse ve kryna sët është që për t'ardhëm, kur del update i ri dhe sa në tjera me post kryme. Jo më me rapet me blete me met mropa. Ta është ka dojnë dolli, kina me fillu pjesën tjetër që është me bo qatë së përshqitje. Kështu që për me bo atë së përshqitje një ardhë që pej qesën sa në të ven. Qa një qëtë shorra, le një qëtë ofër shpisë. Qësë po bëmi kopa, pjo bën juve. Së më bëjke me kopë. Qështë që të... Qështë më se qelë, vitë shumë. Qështë është të maknej. Qështë të... Me konë që ta shimu nëllë. Ja ka dikër që të më tërën me 4 rota se s'na duhet. I vikene, sa. Tash vish kena me mledhë gjithë shkofin që a me shi. Vetë, për shambull që të i kam edhe 4 metë, edhe na njo që a kam bërë pullat. S'pas kam bërë edhe sen. Që a njo që të? Ja, Elisan, shka mledhe djothin, ose pritëm që për vijon e mledhën bashkë. Vish të pas tra ishtë të pak. Nuk pas kam bërë fardrejtë. Po thu që su krya, po që ata që është krym, s'ka lidhje për pak. Qere, këtë e kena dhe me thonë 30 vez, 30 vez, 60 vez, edhe 50 vez. Kena 75 vez, plus kena lët krejt qëto frigorifera e në të mështë maksimum. Kejt këta mesh, s'ta shkojna një super, super shqitja me po. Edhe tonat kena, plus atje kena mesh shumë, full është aja me mesh të veni, taj 4 ori ku është për me shqit. Të veni hamburgera. A ki një frigorifer? Jo. Djema, kena lonë dikon frigorifera të shprast? Ja, me sa dioni kemi... As njo s'ka me ta. Kemi lonë në mish, po, se s'kishim frigorifera. Au, oh, për qysh mja bota është për me mordë dhe djaft, se djaft i kushtan ka gjash krajt. Në kra e mordë. Në kra? Po. Ka në kra, Elisa? Një ka një, një mordë. Jo, burra e mbeti. Hajdeni këtu, hajdeni njësëm për... I ve, të kërë i gjelbër, të nuk duhet. Qëtën kërë gjelbër, po puna që... Hajt që të në kërë gjelbër, se nashtë ta përdurëm këto dhe për transport. Ka për një se cili ka një djath. Që më për marrë sot kushin. Kush, ku me te? Te dhit. Te dhit? Po. Apo vjen vesh dit te dhit vesh pak? Që është tash? Hajt e dit te dhit. Që? A me orë me nejt me dhia? Po. Që e po vi shpejt. Kryjnë e dhja, e jo që ato që e keni njës edhe... A qëri vish 30? Qëta shu bënë në 30? Dy i patëm, Elisoni ja përdo me. Mu Elisoni, mboni mja je këto. Mboni mja je. Se unë ja pas në lonë gjithë në ashtë. Ja le emrin a Elisoni. No, Ronaldo djallit. Speed. Veçatë. Beba që që go, për t'janë gjesë. Për t'janë gjesë emrin. O t'po, shkru ka nga lërë. Qërë ku është farë emri, bilo? Hajde. T'janë e kodë që t'bogër. Rrës, rrës, subscribe. Hajde, shkojmë se kemë pu... O, po bëjnë dash një. O, e lash t'atë zonë. A po ve, që shë ju fri borko? Live e posh. E këshyrë kështë, që shka e nërmaj, që apet për për bëjnë zemra. Kanë mu zhvillu shëm që ato. Tash publiku i s'keshin ato. Vishti arritëm pak dritën që të lu, jam asë i veshmonëm se tash fillan me të ru. Kështë, tash e morëm që të gjipin e malë. Edhe e njësëm... Dhe qëto tjetërëm për njësëm se glishit. Që to për marë. Kush përda me vëzit së të kushin? Hajtë sa në vëzitit. Miken, hajde mere së të gjelbërtin me djath. Oh, jo, vëllë, s'kina me mujtë, s'jena mjaftu shumë na mi quta natë. Pajtë, se s'ka lidhje. S'jena mjaftu shumë, se dhe kamioni... Ko... Po, ta mani e no. Kamioni në marun. Kamionit mërë mjanë gjitë, a mënësh? Ja, s'mundësh. Po, në mërë. Pep viken të i gjelbërti, kush e pëte i kushe? Edhe një është. Po, hep një kupi, o thamë, ne? A më njës pak?
Ba unë i renë që atje, nesë do kamioni i pari, gjipi, dyti, vikena e treta. Bënë renë. Ajde, se ta më në kërkom, se mira, ne e me nëfta që e kena bo cash. Edo në matë voglin. Pretë se unë dali... Mira, mira, alë kënë kësë nalë. Ose jo, s'kam qa dali pari, ma mirë rrimë, ronë të edhe ju këshyri. Transport i ronë në ka bohët. A i kena mërë këtë senet, a i një sigur. Yes. Ajde, etë një që po bëni. Etë. Valo, pri, shko, atë merë, bo, a shëmë ja ka te plukë, a kështë. Transport i ronë. Ja bo, si ndorës, ma. Valo, bashkë si ndorës, ma, me tënë këta mesh. Veç ndorës, ma, qësë në qështë të mesh. Ka dole, vikend, vikend, që të co? Që të co, vikend? Ato ka nik. O, edhe ka thonë, femë nëse për vëzitje që. Më shka një shpejto nuba, bëne pak ma dramatike këtë shqitje. Këna me dollë me sirena, me po kejtë qteti këta mesh. Hajt ke nësë u shku. Vesh një zërë, nga në vemë vesh pak se më këmë lënë di shka qilë. Mina. O bjene fjesi shëmë, kur po jenë atë katër së televizja. Vazhdani, vazhdani. Ecni pak, më shka një taj veni, ecni pak rrugës. Ama ecni mirë, bara vartë. Shushër, onal, shije, super. Qëka, qëka. Që e lisoni të bo skema. Hajde, hajde, filmash. Drift me kamion. Hajde, hajde, jepi, jepi, jepi. Asko sirenë që këllu, ja? Jepo. Kamion i më i shpejtë se gjipi. E fëtë për shtyjë është me njerës? Jehe. Që kur t'ja kalej vikendës? Jepi, ku për shpejt, ko ka kjo raket? Ku qartë? Po ti, s'ke peshë. Pa, peshën e kam shumë pak. Ktheo e lisan tani t'mojt edhe te veni. A thash mu nolë, a thash mu këthi. Po, unë jam e kamion. Qa është? Dhe ku me mor të smikë. Tani kena mor qëtë mi bli dhe derra. Pa, drifti e te. Pa, kur far drifti, vëlla. Pa, është të vike. Gjesh, ta është ka e po drefë që është dhe. Hajde, vikend, prit e presëm vikend nësë me të pak më ropa. Stop, stop, stop! Pse e lisan kështë? Pse e i lindur për kështë? Po da gjo! Jo, shanë zbonë, që vesh... Bo një renë, e lisan rej pari, kusha i dyti, unë e i treti vikend në më ropa. Vikend, a unë ollën e i kona pëm dupa. Më keni hum. A ti që në asila dojë, këna hum krejt. Ktheu për mas, mira, që... Veç vazhdo rrugës, ndjoh thash. Dhe s'ja bëdhe të se dhe që posilën rrata 3-4. Hajde mo? Nuk mes makina. Eee, kur më stelen i feme me vëzit. Largo, del shka të ke rikoq. E dash, nuk e prakini. Të ke rikoq për por aki. Ka shans. Mu s'pëm lëviz të, nuk e se makina fa. Mira, mirë të, feme nuk që lëviz kjeri. Po, po. Vajzda push, anaj. Hec ti, të të ndip ty. Okej, okay, hajtë mire, hajtë. Emra të në shufero, granit. Vesh në për filma. Edhe nëndra. Et. Vajzda li, e hu pa kontrolën e dhone. S'pas ka faj vikena, se t'pe hop ka kontrolën fërt kët. Tu desh mu nolë në ven, u këthy ke i tonosh. Hajdeni, hajdeni, shkojmë, shkojmë. Ose në vëllë me dhonë gas farë, se s'ka faj të shumë. Që gena peshen e mëllë dhe. Veç kështë në Samishi është të. Që këra me qitë të Samishin tjetër se... E hub kontrolën, këj kërë shumë i pafuqeshëm për këtë këtë peshë. Ja, e vikena, jo po, femë... Ja, vikena... Vikena ka fajnë. Hajde, meren, meren, kusha e pori të grynë. Vikena, largohu të edhe pak. Të grynë kusha, largohu vikena. Ose rrish atë të si e keqë, rrish atë. Mira kush, veç qënë, keqë të Samishi e këna pru ma herë, para se me njëz vidjen. Tash kejt qëta tjertë këna me shtu. Edhe... Viken, hajde këtë me një mu, edhe në që atët me bo. Vishtë e noli pak dritën se du një djeli. Qëka që... Ja, qëta shë noli ashem. Hajde, veç vazhdane pësht. Jep. Vazhdojnë. A keni naj... Qëtë e posht një ata në e shtina në këtë. Krejt, da me thonë që apë e këshur një video në qëtë moment me komentu menimin e ju, so ka me bo krejt qëta mesh. Jo qëta që përshin e qëtash, po krejt kur të qesëm, so po. Po shamëll qënë një... One po fam një... 30.000. 30.000 vëdhët kusha. Te, Elisan?
Vëdëm kaq apo total? Krejt, krejt, krejt që e kena mish. Unë eve si shabë dhe mora se ma shëmë 28.256. Shëshë e ke logariti, a e pas ke pruti ma heret, a? Se s'ke ka zu? Qysh pat lag, vish koronal, komplet logu e vur. U edhe djothin, mëstare, për të qes edhe djothin. Qet në qa të djothin? A do mune me gjith me i dorë me i vun? Qaja të kom e kom problem, zdi jam më nëmkrejt. Jo, jo, s'ko nevoj, se mira. Prejt, prejt, vish të marrë djothin, ja. Valla, bol zërë, kom e kom me qit keq të mesh. Zdi janë a pranën krejt, vish që e pranën krejt, kom e ndullë një super shikje, ma e modja një histori. Hajde që të djemë, që më peqesh deri ashtë? Ja, ta me kufera, s'po me shumë me shtiheq me kufera, najsh? Oh, kena harru krejt ata. Kena harru me lom venin. Hajde se e bojmë shtët. Jo, ne kam lom venin, hajde se i shtim, qik mamë. Po, që shtët, që i kena dhe ata në kufera, dhe më kështë të dhe. Në frigorifera e kena dhe mish. Që du t'me palu një minjo që të në qësh. Kushe ka shu radion. Ja. Që ka muzikë romantike, të përshan. Klasike. Prit. E qështë të qështë të bënja Elison, se ma shumë dzanë, qështë për ona qështë të ka dy më në mishti një ven. Jo, mre dhe nalt më nësh. As jetë ja. O të urzu shdo gjë. A s'ko lidhe që urzu. Pse a mës për të urzu e të për një me? Që të vedi e nga të bënë stili në live stream, o. Për ju e shëpë e këshër ne, dhe më donë. Nuk është veç aksian, nuk është veç ashtu aksian, pjesë interesant, po është këtë puna. Këtë është që është në ferë njërë të dhjë. Jo, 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 më se këshërë. Në radio. Hetë s'kina me ferë. Jo, hetë s'kina me këshyrë ofertën. S'ka ofertë, sëtë. Kanë maru ofertë. Kanë maru ofertat. Men... Esim vitin e ri. Dejmë Black Friday. Vo largove bursës për në lenë me shitë. Qe? Si u largove boni. Ta shkëta se lenë murzu mishën. Që ke muri që e këna po. Edhe vest, prit e bëjt një ven për vest që të? A, po bëjt. Për nalt për shte? Për nalt e nalt. Edhe dhe vest i kom pos dikon, asë i morë ma. Kësë janë dhe të sam... A, që ratë? Kërë kuma mishë këtë? Mira, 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 mira. Okej, okay. U kry, tri mjetë janë kry, vesh edhe shta shtë. Do me dhe një këna afru, ko gja mirë. Dishysh pja bojna për tanë këta ven. S'pon kujtohet, a kena bona, a kena pruna e në mesh ma shumë për në live streamas? Ja për mesh kështë të jo, amo... Nduket se mish i dere do me të trejnë. Po dhe nashta vleft ta dalën, po... Dhe ta tu li far mish, jo, dhe i altsef ta është lepve... Po dhe dere o koko gja. Ajde, më nani krejt me shtim rana qëtë, se nuk ka bash mirë. Qa jeni pak ma mro, pas e ko ven. Ja, la s'pon doket që ja krejt më nana. Okej, ku, jo s'kur s'kena vru që ka shëmë, s'qemi s'ma mërmenja. Ja, ja, paramenu edhe në këse frigorifera që ako. Prit, ja bëj një fata, prit. Kështë e nëzjeri një orënë që të nështë të dukët ma mirë. Qështë, a? Lanet, a tu ka glisht ty një farë kanu pëndurë? Ja, ja, s'ashtë shasë. Tone, ki kanu pëndurë. Ndodhin. Nejse, edhe njerë, jep ne jo menimin sopë më rëni, edhe ketë ju qabek shumë një vidin qëtash më shkru, jo me rajt, qëtash më shkru sopë jau mërmenja, që kanë mu bëllë qëtë. Hajde se dhe më nëndzon nota, sopë thue, kush? 30 në spehiku që to. Viken, sopë thue? 30 25 25, Elisan? 28 Unë e jam ka du mja të pru, 62 për ta. 62, më seni, veç pak. Aja këna qdo se në regullë. Hajde i më official kadera tjetër. Edhe këna një kredit të bonka në shtap e këthejmë. Ola se kësha këthy. Ape këshërne jo, këshërne për më skalzan i kështë. Më skalzan i sot vish i reagimin jakëne. Yes! Okej. A yes, e përtu, yes. Si besaj, alo, si besaj. Shka e lisa në këshërete? Pashë. Okej, vikejnë, shko në këshërete. Okej. Let's go! 32.000 për gjysk ma pak se sa që akum thonë nëne. A me bo shqitjen direkt, mës me menu dyjarë. Prit, vishte shua i ka kop krejt senet. Po, a ka kop djothin. Po, okej. Se lol, 894
894 item si kena pru, 894 produkte, asha me thonë. Qa wow, pitejene? Troshte sullus. Krejt e kena shqit. Krejt. Dejel po ta me thonë 32.000 pës tash. Pik sukses u kona. Tash që kena me bë është, halo vazhdan puna, nuk ka mu kry. Kena bë pare, hajde një përherë të porë me shku me pagu kreditin. Pës dija pagu automatik, a bën me shku edhe vetë. Qërë është shqiptare, kompë, që kuj ka kerët direkt. Merë në kerën e gjelbërt, po thot. Leni ato tjera të krejt, mëse merë një ato. Shkojnë në bong. Kena me shku me bleqa ta derra. A mëna me pagu repay po. E paguva kreditin. A u jekën përët, 1833 dolarë më këshin mejt pa pagu i kriva. 30.000 që thashën e. Edhe i thaj shaktina, si te bëj një shqitje, kome ta këty kreditin, këtit bankës, taj ke ja, për t'i sjej besushëm. Ku është kjerë i gjelëbër? Shumica në komente kanë me dilë granit. Gam. Viken, mere kamionin që të shpia, kush, leqto? Që është e këtaj? Ti vekto o mërë? Shka, mere kush kjerën e këtë që të shpia? Elisan, që dan me orë me muajde. Ose mere që atë kjerën tjetër që atje, që është dush? Apo shkaj direkt, se unë e kam mëna me qitë këtë derat. Qysh, edhe unë mëna, për që ata përshkaj me qëto. Oke. A më gabo, ose derat nuk blenë të hardware-i, për... Jo, nalt. Dhe më thonë, jam gabem, duhet për mas. E kom harru mopin në për përzi. Kush për banë që është, a? Një mot, djoj. Kush është këmë e kartë kësh? Pas ka është tje dhe mota. Viken, kësh je? Po vitet e, me ty. Përveç derau, që këna pos me bledi shka? Ajo kujtuhet? Që s'patëm para, patëm? Vi? Jo, vi. Okay. Jo. Po, bash mire kisa. Po më do këtë delet, këto dhijat, adem se më kanë cof, që s'pehajshin ushimin si kur lep, e pja u blej doma, së ta shështë në kësa bags pja blej. Në thos, edhe dera e blejna vish 2. Letë shumohen me kalimin e kohës, ka dalë s'na vyn ma shëm. Tjetëra kena qëto me blejo. Okej, okay, me tjera tjena në regull. Checkout, 690 dolar i argjum. Po tash jena pasanika, kena dhe 29.700 sa dush. Okej, okay, qëto. Mësë t'ingar ka njerë qëta thos, se nuk ban pa ishi derat. Mësë ngar ka i tajo jo t'ja lirisht. Okej. Po blenë dhi. Qështë e? Jo, dhja po blenë. Jo, adi qështë po shumë e ishin shpejt, me i herë po rrëqën. What? Okej, okay, qëta blenë atje ka e jotja. Edhe qështë të shumë shpejt më në më këtë dhjë, adi në rrugën e shkurë. Me dollë në bërë drejt. Dhja dhe se di. Qështë që do, vesh një së pusht, ka asfalti, edhe drejt qështë si të s'ko lisa dhjëllë të mojtë. Dhjëtë me qelë zastojnë. E qelëm, ta lohën qelë. Me qelë dyrt. Ku vë mirë vë do gëtë stajsh, a farta ka dohët. What? Lese i rosh kesh, nuk shu va ka ajo dera ish. Ti qojmë edhe qëta dera dhe për momentin e kena full të kompletum fermën. Okej, okay, qëto, i qelëm. A i keni këty që ato kera, a i keni u prugën, kamionin ato. Një kamionin po vimë, se mora dhe frigoriferit. Krejti ka mora bravo, që kështu i arru krejtu në ta. Mirë, shëmja ka e bërë që të shkaj menja. Po vi kena si arrën. E, kena të kujdeshme për të punë. Tak, tak. Keni arru dhe tailgating të me qëra fjallë. Tailgating? Qa është taj? Atë... Nuk e dje që të shumë. Që kemi mbu të mish, e keni lënë këtu. I don't know. Me keni marrë makinën dhe jo atë mbravo. Opa. Aha, ti përthu për trailer, kësa për mas që u kona? Trailer, ku t'jene. Une lash, të, që shkova mi mor derat, e zda isha me ato ranë, une kom lënë. Okej, që tu... Se marrë dhët me kamion. Veshtja, që shta shabojna për dhia, që shpja qesën u shqimin, se më kanë cëvë, dhe më thonë. Që, hajde shto kush, veshtë shonë tuk, hajde shto jashtë, i shonë tuk edhe bane purë. Me shpërndoje, dhe më thonë. Hajde shto jashtë. Kush, ku me te? Ato mikë dhia. Rëtër shaj dritën. Veç bane pur që ato digën. Lëshon tuk, mira. Qëta e përdojrëm për uj, mja u shpërndo. Edhe u kry me to. Hajde kush del jashtë, mshele derën. Edhe qam ka met, veç edhe na i pun të vëgjë. Lision ku je, po shkaj për marrë që ato.
A më nesh vikejnë kamionin me parku të parkingu atje? Zdjadin, këtë këto kjerë tjera, të motori. Am për grenit. Elisan, del shaj kej drita të të hymja të posh, po. A më s'posh e abone. Veç shaj kej drita të renë, të hymja. Hymja okay. Aborit. Dhe qëta që jam ka vi. Njëna të e post një përëndim djelit, ka gjatë kjeshëm. Probleme drita të një, po hajtë. Një që ti po të, ti po gërë. Unë po thamë, ti bëni. A e dishtë të, se, e morëm edhe këto me veti. Edhe s'kena lonë asë një pun pa bo. Kretë jena të gajshëm për update-in e ri që ju të regova në fillim të videos. Update-in e madhë. Për maj molli për mdojë dheri qëta që ka dollë për një herë. Se del traktori që shumë është i nevejshëm këtë luje. I ka hi e kësoj luje. Përveç traktorit, që ato gjona tjera që i përmenëm, këpështaria, masonej me bo me mjëllë token, edhe që ka edhe një sempu, edhe këto sera. Qëre hymja veç pak se shkova si shpejt. Kome vitin e ri! Që gja hymja e oborri ton që e këna regullu para shumë kohë, nashta nëj kush nuk e ka po, me drita shumë hjeshëm e këna bo. Edhe peqojna që to përparkojmë. Edhe një sen nga kamit me blej, apë blejm që të video, vish po flejna, po bëhet mëngjes, ja o të regoj një sen që puna duhet ko pas kohë. Ato për me bo, për me mush me benzin, me pos shumë. Qysh me parku më regullu. Okay. Vish po flejna, ta i shkojna. Qa u sinkronizut me qatë okej? Okay? Bëna jena artista. Okej. Okay. Ajde, ajde. Qep, qep. Që sa mirë e, qëfar shoferi më ka zu. Qa që i mirë sa që të dole aga bim e shtë i kjeve. Okej, okay. Edhe kjerë të pilojnë atë parku me. Kush e parkoj ishto, qka shkesh? Pën? Njeri marrë kjetë vagël, qatë si... Nuk e di, nuk e di, unë se kam ide. Te veç bash, shajtë që si ako ide. Që sa easy bëhet perfect. Unë s'kam pa gjojnë, e mi pa hajshë. Po, pa për ty kena ni. Hajde flejmë shpejt edhe përshkojmë për blejmë edhe që ato. Nuk e di e kum blejmë, unë e mojnë men, unë e live stream e dikun e kum blejmë që ato a isje. Po që ka ndodhë me to. Po flejmë këtu apo atje? Ku dush, ku të gjej shtrat flejmë, se njejt është. Hajde unë shtriva. I presëm edhe këta me flejt, masorës 8 loja të lejen me flejt. Breshka. Vikena e kua emrin breshka në këtë lojnë. Që ka ja këshyri gojën në vetit. Që të në first person të flejt. Mira, flejtën. Ta është përshkojmë edhe që ato, se po kam qef mi gry qëto pun tjera me qëtë vedja. Që kur dele e update-i ta e mi akushtu 3-4 vedjo, 5 vedjo, sotë një vedjo, 2, sotë që të ka nevoj update-i i ri. Nështë të drita në Altlinks? Mi akushtu do me thonë senë 3, jo më merë me senë që ka ndojlë ma herët. Masi pletë senë që pejshenin që të vedjo i kena bonë për live stream, apo pletë për juve live stream atë si keni këshyrë. Kështë që përshkojna e kryim që ta është. Shënë një ka një update 3. Ama... Kërinit, ta bëj me dorë. Po për, me dorë? Ku jeti me ma bëj me dorë? Po, qëraj, apo këtëm prej që atje mikerë. Po sa mirë po do kënë drita të shpist. Që të shpije këna regullu tjetër nivell. Ja, ba da ba du! Që nuk e. Që kej fiq. Far nuk e, une kështu... Kështu pozicionu ma mirë. Shka që ta është, e kam po mjën e mirë. Që të shpije këna regullu komplet vetë. Komplet e këna nisë me kushën fillimesh taj ka orë. Dhe ju bashkan gjitë e listonin projekt taj këna punu me plat tjerë. Janë... Manajt shë që atje. Fa, që është far nuk e. Hajde, që sa? E, no beer. Edhe i herë, po ta e për mundësi. Në duhet pak më nërë kësës. Që që këna me bojë, Lisan? Ti këcen, unë këme konë lëvizje edhe këme këcysan. Do qëty. Këcen njejt, këjtë sigur ma herët këse, krejt njejt. Këtë në advance, më putë në... Hajtë se këso herë e bënë. Amo këce kur ta mëne. Kur ta mëne. Aje goti, këjtë njejt sigur ma herët ti dush me këcy. Tre. Këce. Jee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 
Ai të rejnë një është të shëtani. S'keni qa me ordë. Po shëtani me ordë vi gjundu në kërë, se na unesëm. Et vikings, apo vjena apo rrim.
Spo din qa po den. Nuk mlen. Afrave edhe pak. Klen mëre që shtlen. Shef, po shof sonin e kam frik, leje i. Okej. Qe vim shpejt, vish te blejm qa të pajisja. Edhe shkojnë e mushëm një arë mirë nëse sështë e mështë. Elisan, shumë ja pozicionu mirë. Spo në vizit. Me kom gëto, më t'i e kështë dhuj qovën, ati e s'tlen as 3 metra me shku ma s'kjeri qështë. Sholan gëto gjeshe e bojnë për shumë me mujtë mu kopë për kjeri ati shka. Po pa, Spider-Man-i kështë në mishti. Jo, bëse nuk ojnë e vashkence e mo, dhe shumë, thjesht mu kopë dikojnë. Me pas opcionin mu kopë. Sigur, rëzik. Sigur të gjo loja që lojtëm dje, që mund është mu kopë, të Total Reliable Delivery Service. Edhe... Okej, okay, $1,800 e blejna. Shumë thjesht, mu kopë që është. A dull? Hajde për hajrë. A është e mësht? Jo. Kena me shku edhe me mush. Edhe tani kena noft për me shit. Se tash edhe po shtrejtohet. Masi e kena gjithë me qmën tirë. Kapi bjen me shku për pomë benzinit në të mojtë andjohës. Majt, po. Majt, majt. Elisan Re, majt, hajde shpejt. Ma prish. Shpejt, hajde. Kip mi qitao benzinit. Bravo. Majt, najl ta shiknej? Gjatë. Okej, okay, hajde. E kom sushit, pap. E dhonë, së është që se di për e përzishtë. Ta është të mojt, krejt, ha? Yes, falidhe, ndjatë. A, okej. Okay. E pas nga mësu fërt, a pet e përziva. A më krejt dësh për me ditë sakt, vish dësh me ditë ku e ki fermën. Mojt. Renqen. Mojt. Edhe ndjallë ban, amo. Po da, ban. Ban po anej... Bjen më të fyjt pa. Kjo është mirë, ka shkja për mas. Ajde për hajrë. Cëta shkoman... Shkan një mishja. Cëta shkan një mishja, ola. Vikin, këna me t'i argju përët krejt. Janë t'mija, pa. Tuat janë. Argjuj sa t'dush. Qare që shkojnë $1,000. A përshë një erë kë ka ditë? Ku, kjo përbënaj ka kajgja. Qare kush, a përta me ta mush t'a shkjerën. Qare, me ato pe mushi... Qa përbëj? Prej atje pe mushi këto, prej kësojnë apë mushi kjerën. 1,000 litra përshë. 1,000 përshkejka. Po vënoj ka kogja, alo as 10% su kryp. Nështë e njës ma shpejt qëtash? Nështë ta? Nështë ta kush ka 100 del direkt 900. Jo, loj kush, po dhej ka me vënu. Dhe më thonë kena ko, për ku me dit qa tash? Mës ja qëtë ato? Kanë? Mas dy hove. ja, kena ko, ku me dit qa me po? Hoppa, ndysh mjëllit. Djali mirë u kondë. Djali mirë e kondë. Kusha ke dit nërë me hypë qëta? Asëne. Unë kam hypë unë. Qysh? Me këtë më duket, me këtë kuqen. A, ja, ashtë të po, pe marë kamionin e përvi për hypë. Jep. So, bo bre burë, ku? 30%. Dishysh banë me hypë këtë për qysh? Nuk e di. Ja, veç pëllujnë. Veç pëllujnë, granet. Mo, bre. A po ve snajperiste. Veç pëllujnë, ja, bejke. Ajde, ke më mytë me gurë. Ku, fare efektit të furt, a? Kur po jo rro, ku plëm sa fart për zdekti, qysh po e... Ta treke? Për njallëm nësë. Sa u mosha jam? Gati gjysa. Nuk po dej granite. Sa po mgjuni, ha? Jo, me shfar. S'mun dhe shokush, ja. Me t'pare. Në një plu me patalonu, për nejt. Kam gjyht 4 heri, kam gjyht nuk diq. Kam shtem se gati o mu mush. E, plu mythi o vla, what the fuck. Snajperist mundi me më t'jird jam. Vesh më zhju një 5 sekunda, Aminiko. 5 sekunda më largu. 5, 4, 3, 2, 1, më një me fillu.
me të granitje bre? Qaj bre, të ju gju jam. Nuk po dek, dy pluma t'ja pa. Jo, kush ka bremi. Oh, jom, umbroj, shape një lisit hull. Va, t'ka vro, në momentin e dur t'ka vro. Nëse mbroj traktorin. Aj, dhe pa vro nuk rri. Ta me mushu dy orë. Pa bre. What, është gjasht pluma ato mushu, të disë kam bështë një zetë. Ma bre vur. Sa, wow, që të reloadin e ka fart pa lirje. Yeeej! Plum myti, what the fuck? Elisan, që është është rëtullaj me pluma? Ma pa ndejt. A bëda me qu? Jo. Vështë sa te bëj reload armën. Se s'pjë dhjë dhjë dhjë. A një ajde e këshyrëm sa për që në po? Qa vërë mi a fut një plum me shpërthysh kjo farë që tash? O, po, më së gjuni. A je sigur? Gati u kry. U kry gati. Jo. Spëndal ka nëjtë. E, mbrajtët, here e por që mbrajtë, hajde. Man, font, dhët plume. Qështë e ka bro? Qështë e ka bro? Qa pozicione, qështë e, të bëjnë vajve shqipe këtë. Qështë e kushën. Kushë rezishtë? Qaj, qaj, nalë, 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 qa me lisan, qëta është komo, ka ndalu lufta, hajde se e na vënu, shkojnë atë, këthejnë a këto. Edhe i kena 1000 litra, kur dhe që del update-i me traktor, kena me mush traktorin një, so bëjbjen, një 100 herë, bë, se sargjojnë ma shumë këta. Ka 10 litra, këtu më dëgët së përdojnë shumë, ju, la jo më dëgët, ka 23 litra. Elisan, kësa vëzitje s'ke po ti? Jo, la qësit keqe, jo. Qësit mirë kush. E, op! Se bre burë ma bën që to, ma bre burë më se qabë, më s'ka bën me që më asë njerë. Asë njerë, heq, heq. Se be kryna, pe qojna te i kryna këtë punë, veç dhe të më siguru që i këna lënë këtë kofshtë mirë, bletë mirë. O, këna arru me që edhe mjaltën me shita, përshë. Hajtë se be mledhëm, këna me mush full ato me mjaltë, e shesëm tjera erë. Bre te parkojmë qëto që të. A erdhët më në fundu? E kjo dhe në katastrofë, nuk e ditë e tidi në është ta ka që në regullë, të ne katastrofe gjë. Qa ko lidhja mërë, a atë pruna në kërë e kardë. Musu më da isha me vëzit me respektu regullë atë atë. Në qësë dhe ishte një drahëllës dhe kësha arë gjallë, zë. Ma të bëzit. Ma, ma, Elisan, musu bak shta. Musu bëqa shërilë, së sje. Ajde. Mirë shëmë, me shta kjerë e kryva. E lojmë kjerën qëtë. Shkojmë shpejt edhe... Djem, vesh një pun këna me bo, para se me kry krejt. Siguroni që gjdo kof shko u shqe mjaftu shumë. Okej, okay. Ko, ko, liko. Shko një shpejt e lëp, përdor një ato refillat. Kusha nuk ka, kusha t'i shkoj. Kusha s'ko. Kusha s'ko, ha? Nice. Okej, okay, blet e pas kan kry këto, 100%. Pelojna që shtë, e përdorëm tjera herë e kryna. Olje s'pas ka. Alkeng, se paska jam në që këkollis paska. Se bëbojnë a refill, veç e shtypëm E, edhe kjo e mush vet, edhe pse shtatë ndo këtë përdori në shimin hesh. Vishtë të tjetër, ja i e kom boglën këta. Se i kanë lënë boglën atë sigur të lopës për dhia, këtë tjera tjetër shyshe kanë. Nejse. Këtë i studius i e kanë, vëtë fa. Nuk jam studius, po, falj. Që të... Se... Qështë e kështë që të veç pa të në Al Kingsi të shpia këtë? Që është një lupa të a? Po. Ate një ma me lisan se po du mi kryo dhe qëto bletë për fund. Masi s'pat pun me kofështjera api kry qëto. Kapel shotimin. Shotimin e nëpë. Kërë sëmsu me shotimin. Qa është? Hajtë stop e marrën të porën. Këtë i ka e që kja djo tha. Këtë i atimin qëtë. Mirë shem. Shkate e dyta. Qështë e gena një zvedjen për kryna. Me pun me blet. Treta. Edhe qëte e katërt atje. S'ki nevoj. Filmi 2 dhe vikend. Bravo. Më shaj leqat. Jo, s'ki nevoj njerë. Filmi 2. Okej, okay, o mësh. Shkja nështë apo mësh ka krejt. Apo së bënë që se kam të në. Okej,
6.9, 7.3, 7.5, unë më është full, qëto e kena një tjetër, e shumë ma punë zanë alo, po, ka gja dëbile, paska pos, ka gja. Gjës paroj me qitë first person për qitë punën me blitë, se shumë ma mirë për duket. Edhe e qojnë atë e ven i vetë të. Pse më respenë zanë? Shumë interesantë. E lo që të, ama që të najtë ku përdu me lonë, diçka s'po bënë. S'ka lidhje, e lojna që të poshtë. Nuk ka që prish punë shëmë. Edhe që kja punë që është ashtë, me qëta e nisëm, me qëta pe kryna. Edhe, fandej që këni këshur vedjen, arsua pse, Elisani ma me tim, arsua pse këna bo që të vedjen që është të stilit gotës, se shumit se a komente në vedjen e kalume në konë, pse s'po vazhdojnë ma gatë, pse s'po vazhdojnë ma gatë, që më ka shku ideja për me bo një vedjen të amën të gotë. Kështu që, po besoj që kjo dole gotë, nuk me di so minuta, po ikon 30-40 besoj po. E, në vazhdem, tjera herë ose bojmë video ashtu që i këna bot stilit, si kur stilin e kalu me role, kështu, ma normale, ose që fështu pëlqen kjo, kjo lej videos veç të regani, edhe bojna prap video të gotë, edhe me këtë loja dhe me loja tjera. Që kja kaj sa i përket video sotit, tënë krej meje, kuku, osi unë këthy, mas, mas, Mesh japëm ku të bëj reload, mira, e pasna, huj. Shtap, shtam t'i kosh. O, se kam reload, bish një plume, e kom pos. Asë se kam. Kuu. Të përnu mas mire. Si jom këthuj, bish kër i kom po. Zoomat. Qysh besa. Eee, fitore për mu. Shemi me dhe në rodhës edhe tëng tëng. Bye bye.